Po, e ne kam krejt i gjatë. Që tu krejt a ka din lidin në tokë. Me kanë jetën këtu? Veç me gruni ja? Po, sa dysni. Po çka keni nevojë më shumë? Vëllai të tënë sen. Të tanat. Po, po. Përshëndetje dashur shikues të Zarfit e Mërgimtarit, jemi në qytetin e Gjakovës, këtu prapa meje kemi ardhur me e vizitu një familje. Po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e ka gjendjen, po i ndihmojmë edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me dalë ndihmë e mos me i harru. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Qysh je? A je mirë? Qa po ban? Mirë. Qysh po kalon? Po, ma mirë. Kena dalë me vizitu pak. Pa një mirë. Qysh e ki emrin? Skender. Skender. Pungjaj. Skender Pungjaj. Po. Sa vjet i ki Skend? 47. 47. Mashallah. Qysh je, me shëndet? Vëllai gruan e vetë invalid. Invalid. Të dytë. Aha. Me kanë jetën këtu? Veç me gruni ja? Po, sa dy fëmi. Dy fëmi. Nuk janë të janë dalë. A janë dalë? Çfarë moshe kanë fëmija? Djali 21. Aha. Çika 14. 14. A është tu punu djali diçka? Jo. Jo. Ishtë ka një ditë ditë ku në zanë. Aha. Nuk e ka naj punë të rregullt, Ja, ja, ja. Po. Po shku të da gjithë në një mu pak. Apo? Po e kam grun të shqetnijë. Po, qysh je me shëndet? Valla, jo mirë. Jo mirë. A je tu marrë naj penzion? Po, penzion tem, po. Aha. A gruja i ka qëto nëjma. Po. Nëjma, me katan. Aha. A po ndihmon nekush? Valla, po, krejt që ka dit, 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 baba osë në dy në në, a? Po. Qëta të? A po përdor ilaçe diçka? Po. Po, a po janë shtrajt me blej, a po mundesh? Valla, një pak, gruja ka ma, ma shumë, gruja. Po. Banesa është e juja? Jo. E kujna është? Komunës. Komunës. Po. Qira s'paguni kësuja? Jo. Jo. Gjithë krejt opoziti put. Po, a? Put të lagës. Po. Qysh po kalon ti, apo mundesh me dalë, apo mundesh me ecë, apo mundesh? Me ecë, po ecë në nëzë. A je prej lindjes me këto probleme kështu, a? Po. Prej lindjes. A gruja të lindjes? Po. E për çka jeni tu hjek ma shumë? Për çka keni nevojë ma shumë? Vëllai të tënë sen. Të tëna. Po, po. Me hangër me pi, apo keni? Vëllai, në qëto penzioni. Aha. Të shty. Po, të shty. Po, a keki, një ditë. Po. E i kam 2400 euro. Borxh. Jo në në pu. Aha. Në një mata, në një lici. Nuk vetë në jam invalide, jo. Aha. Veç e potën. Po. O do në shku në ma diku një lakës, 200 janë në qutë kekit. Po, që nga Atë në jo. Po. A ujnë e kanë një një, Po. Kajt janë një, janë botu. Na. Me qa nxehni këtu? Me ata. Me klima? Po. A pi vjen rryma shtrajt? Ata pruni dikush, gratis. Sa ju ka ardhë fatura e fundit e rrymës? Valla, kanë janë më mbajt. 90 euro. Kanë janë 70 e sa. Aha. Kanë janë vjen 100. Po. Na e ua kajt. Nuk. Zoti të ndihmoftë, Skender. Nëse type. A mund me qelë qëto? Qëto janë 300 euro, Skend, prej mërgimtarëve janë. Një shumë. Edhe me hangër me pi ju kemi ble. Hiç kurgjo. Qëto në muj, në një muj, qëto të kekit. Aha. Bën mirë. Rryma keni këtu mrena, po? Po. Dhe më thonë se e kanë këput, alo? Një jo. Ani, tash veç rrirni gati faturave të reja që vinë, paguni ato se nalin rrymën, s'besoj. Hajde të qafe njerëz, apo vjen? Zoti të rujt, dhe do shëndet. A e di numrin e telefonit përmendsh? Po. A e thu? 044 Po. 780 919. Okej, faleminderit. E inshallah kanë me pa tash njerëz videon e kanë me të nimu me emër të Zotit. Faleminderit. A ne? A mundi në një mënë. Po, që hin mena, ti kallzoj qysh e tën mena ato, ti vi ushqime deri këto one. Krejt i kam të falë. Nuk, nuk e di unë asnjë me pa të mirë. Krejt i kam të falë. Dikur një san, dikur disa. Qetu, qetu, krejt a ka din zidin në tokë. Po e ne kam krejt i gjatë. Që... Faleminderit shumë Kritis.